sa po... Ma largoti tash, më na bën këtë. Iko shkoj bëj punë. Po le të jetë live. Puna ime është të pengoj ju. Të trajtoni shqiptarët si serb. Theksoj edhe një herë që përpjekja për të destabilizuar, për të krijuar dhunë, është pas një shpresë për arsye se policia e shtetit është vendosur për të marrë të gjitha masat që dhuna të marrë fund. Dua t'i bëj të qartë edhe drejtuesit të tyre Lulizim Bashës, i cili ka në kontën e ti llogaritë të errta personi që ka prodhuar 4 të vrarë në kohën që ishte ministri i Brendshëm, 10 të plagosur me armë zjarri në bulevardin qendror të Shqipërisë dhe sot prodhon 10 policë të plagosur, 3 qytetarë të plagosur. Do t'i them që dhuna nuk është në opsion. Merre përgjigje nga qytetarët.